Jemi në Ekozon dhe jemi në pjesën e fundit e emisionit dhe jemi duke folur për rrezikun më të madh të ekonomisë në këto vitet e fundit, që është mungesa e fuqisë punëtore. Në fakt, burimet njerëzore janë pasuria më e madhe një kompania apo e një institucioni, pasi i gjithë zhvillimi dhe aktiviteti varet pikërisht prej tyre. Por sot menaxhimi i kapitalit human po kthehet në një sfidë më vete. Nuk mungojnë vetëm njerëzit, po mungojnë edhe ata të kualifikuarit. Ndaj sot punëtori po merr çdo ditë më shumë rëndësi përballë biznesit. Do të analizojmë të pjesë të fundit të emisionit për sfidën e menaxhimit të burimeve njerëzore në vendin ton me të ftuarën time që është zonja Iva Çarçiu, agjente punësimi. Përshëndetje, faleminderit që jeni këtu. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Iva, pas shumë vitesh stagnacion me një treg pagash pothuajse në anemi, nëse mund ta quaj kështu. Tash më mund të themi pa frikë sepse që vëmendja është kthyer më së shumti drejt punëtorëve, pra i gjithë biznesi dhe menaxherët e kanë në vëmendje dhe në fokus prioritare fuqinë punëtore, burimet njerëzore. Atëherë jemi në një hendek të mungesës së fuqisë punëtore. Kjo gjë është e qartë sepse thuajse çdo vit nga statistikat që ne bëjmë, qoftë edhe nga kontakti i përvitshëm që ne kemi me partnerët tanë, shohim që një pjesë e bizneseve mbyllen dhe kjo vjen duke krahasuar vitet e mëparshme me këto aktuale. Përsa i përket pjesës së fuqisë punëtore, mund themi që është një nga aktorët kryesor, por jo vetëm, sepse ka dhe aktorë të tjerë edhe më të rëndësishëm që ndikojnë. Mungesa e fuqisë punëtore po sjell një pasojë goxhat të madhe në mbylljen e bizneseve, dhe kjo përpasoj sepse bizneset të mëdha nuk kanë staf, dhe jo vetëm të kualifikuar, po edhe staf në sektorin e shërbimit ose le themi profile të tjera, të cilët të mbulojnë le themi hapësirat e veta. Kur thoni po mbyllen bizneset, ju niseni nga eksperienca juaj në teren që merreni me rekrutime punonjësish dhe ku janë këto biznese, mos e shumë ti në rrethe, apo ka edhe në krye qytet? Kryesisht, me qënë se jemi dhe në prag të sezonit turistik veror, dhe referohesha sezonit turistik duke krasuar në të faktën nëse vite më përpara sezonit turistik fillon të shënë muajin qershor, në fundi maj, tashmë nga frika se nuk gjejnë dot staf, kanë vazhduar që në fillim të shkurtit dhe sa po vinë muajt edhe po krasuar po kalojnë edhe më herët. Dhe ne këto e shohim që duke qenë se ne kemi rreth 500 bashkëpunëtorë se mbulojmë me staf gjithë pjesën e sezoneve nga jugu deri në veri, kur i kontaktojmë bizneset për të bërë pjesën e bashkëpunimit për vitin e ardhshëm, shohim që pjesa më e madhe e tyre thonë jo faleminderit që e kam mbyllur, jo nuk kam gjetur dot staf dhe fokusi kryesor ka qenë kryesisht në shërbim. Për shembull, marrim rastin e sezonit turistik, bizneset sot vuajnë shumë për një kuzhinier të mirë, nëse më përpara kompanitë ose bizneset konkuronin për çmimet lira, do të thonim, ndërsa sot konkurojnë për njerëz. Se një person, le të themi që është kuzhinier i mirë fill, të është le të themi një ogur i mirë i asaj kompanie dhe rrit shkallën e produktivitetit. Kështu që mungesa e fuqisë punëtore sjell pasoja goxha të larta. Sa e vështirë po kthehet kjo problematikë, sa e vështirë po bën menaxhimin e burimeve njerëzore nga menaxherët. Do të thënë, mund të themi sot konkretisht pa frikë që punëtori, po themi, ka më shumë të drejta përballë biznesit. Menaxhimi i burimeve njerëzore le të themi është një nga hallkat më të rëndësishme të çdo kompanie ose biznesi, sepse janë personat përgjegjës të cilët ndihmojnë në pjesën e përzgjedhjes të stafit. Që do të thotë, ose zgjedhin ato persona të cilët bëhen aset në një kompani dhe japin vlera të shtuara, ose zgjedhin ato persona të cilët do thoja ajo guri keq dhe ulin shkallën e produktivitetit dhe japin më pas ato referenca tek shija. Kompanitë ose bizneset sot gabojnë edhe sepse ende në disa kompani ekziston nepotizmi. Shumë biznese kanë persona të afërm, familjar në kryet menaxhimit të burimeve njerëzore, të cilët edhe pse ndër vite mund të themi që kanë ndryshuar, paksa në disa kompani të mëdha ende ekziston. Po ashtu kemi nga ato kompani dhe biznese që nuk kanë fare një specialist burimeve njerëzore dhe intervistat mund t'i bëj kushdo, qoftë punonjës i rastit që mund të bëj intervista. Dhe kjo sjell pastaj ose nuk gjen kandidatët e kualifikuar, ose mund gjej ato kandidat të cilët nuk mund të jenë stabil dhe afatgjatë në një kompani. Kjo për arsye se nuk janë persona të trajnuar në profilin
e burimeve njerëzore. Të jesh një person i burimeve njerëzore, një specialist i burimeve njerëzore, duhet të jesh patjetër një person i kualifikuar, një person i trajnuar, sepse ke ndor imazhin e çdo kompanie. Ne këtë po e shohim edhe praktikisht, sepse organizojmë edhe trajnime çdo muaj në profilin e burimeve njerëzore, dhe ajo që vëmë re është që pjesë tonën kemi edhe specialist të mirëfillt burimeve njerëzore që sot drejtojnë kompani të mëdha. Dhe bëhen pjesë jo se nuk i kanë njohurit, sepse kanë ndër vite, janë kompani të mëdha, janë persona profesional, por që të bësh trajnime dhe të jesh i kualifikuar e bën një kandidat akoma dhe më potencial mirëshëndjen e asaj kompanie. Megjithatë, pavarësisht edhe këtyre faktorëve të tjerë që ju renditët IVA, mund të themi që sot punëtori, ndryshe nga vite më parë kur biznesi i thoshte rroga është kaq edhe më duhesh për këtë vend pune, sot tendenca ka ndryshuar duke pasur mundësi që punëtori të përcaktojë vetë pagën apo të negociohet për pagën e tij, apo jo. E vëmë re patjetër, ne organizojmë pafund intervista çdo ditë dhe ajo që na bën më shumë përshtypje është që në momentin që vjen kandidati, ne i propozojmë pafund vakanca, duke qenë se kemi 500 bashkëpunëtor, i themi çfarë punë do, ku e do, çfarë pritshmëri e pagë ke, tipologjinë e biznesit e të tjerë. Dhe ajo që vëmë re është që kandidatët më shumë preferojnë që të qëndrojnë pa punë sesa të shkojnë në një marrëdhënie pune ku kushtet nuk janë të përshtatshme lidhur me ato që kërkojnë, dhe jo vetëm në faktorin pagë. Për shembull, duke analizuar me diçka më praktike, kemi rastin e një financieri në 2-3 kompani të mëdha që ne po operojmë, ku pagesa është nga 150.000 lekë të reja deri në 200.000 lekë të reja, që le të themi është një pagesë relativisht e mirë. Mbas edhe jo e kënaqshme për profilin që ato mbulojnë, se ti je një drejtues në sektorin e financës, patjetër që duhet të kesh edhe një pagë të motivuar, ke staf mbarësie të tjerë. Dhe ajo që vëmë re është, pavarësisht se paga është në këto nivele, kandidatët të refuzojnë sepse nuk zbatohet kodi i punës në disa kompani. Për shembull, kërkojnë patjetër që fundjava të jetë pushim, edhe pse në disa kompani e shtuna është me orar të reduktuar, kërkojnë patjetër që festat zyrtare të jetë pushim, orët shtesë të jenë paguara, i duan kompanit pak a shumë brenda, le të themi, qendrës, jo të jenë në periferi, edhe pse kompanitë dhe fabrikat më të mëdha janë gjithmonë periferi, kështu që refuzojnë edhe pse faktori pag është, le të themi, i kënaqshëm dhe preferencial me atë që ato kërkojnë, në momentin që nuk respektohet kodi i punës, kandidatët refuzojnë që të jenë pjesë e një kompanie. Pra mund të themi që paga nuk është kusht, por është një parakusht për një parakusht për të punësuar. Po, një parakusht, sepse siç e thash, ne shohim praktikisht në momentin që kandidati vjen për intervistë, pyetja e fundit që ne bëjmë është çfarë pagë jeni duke kërkuar, dhe kur na thot nivelin e pagës që kërkon, ne dërgojmë në ato kompani ku paga përputhet me kërkesat e kandidatit. Dhe ajo që vëmë re është që edhe kur ne ja japim atë lloj pagë dhe atë lloj hapësire, kandidati analizon gjitha kushtet e tjera për të parë nëse përshtatet ose jo në atë kompani. Nga anon më shumë peshorja, nuk ka paga të mira në treg dhe prandaj nuk zihen vendet të vakant që janë në tregun e punës, apo shqiptarët përgjithsisht kanë pritshmëri më shumë? Kjo është tik me dy presa, mua vjen keq edhe për bizneset edhe për kandidatët, sepse bizneset po kërkojnë kandidat kualifikuar, po kërkojnë kandidat profesional, po kërkojnë kandidat të cilët përshtaten me kushtet e tyre, dhe nga mungesa e këtyre detyrohen që të japin më shumë orë shtesë, të japin më shumë obligime. Për shembull, një kandidat kur shkon për një punë caktuar bën njëkohësisht disa punë, sepse biznesi nuk ka mundësi që të ketë hapësira më shumë për të shtuar një kandidat të ri, dhe detyrimisht të kandidat e obligon me më shumë detyra. Ndërkohë kandidatët sot, duke qenë se ka shumë kërkesa tregu, në momentin që i jep edhe një detyrë tjetër, thot direkt i ka, faleminderit, nuk jam interesuar e të tjerë. Ndërkohë dhe kandidatët po kërkojnë pagën, zbatohet kodi i punës, të ke një punë relativisht kënaqshme, afatgjatë, një kontratë pune të rregullt, dhe gjitha këto hallka i bëjnë ato pastaj që të zgjedhin emigracionin, duke qenë se nuk zbatohet, le të themi, 100% në gjitha bizneset këtu në Shqipëri. Iva, edhe një pyetje të fundit. Në gjykimin tuaj jemi në vijën e kuqe për sa i përket efekteve që po na shkakton mungesa e fuqisë punëtore. Biznesi pak më parë që kisha këtu tha që disa prej kompanive nuk po zgjerohen për shkak pungesës së fuqisë punëtore. Ju thoni se nga kontaktet tuaja ka disa kompani që edhe mund të jenë mbyllur pikërisht për këtë fenomen. A jemi në vijën e kuqe të kësaj
të kësaj situate? Mendoj që po. Jemi në një situatë kritike, jemi në një situatë të cilën biznesi po vuan shumë, jemi në një situatë ku emigracioni sa vjen dhe po shtohet me ritme goxhat larta, por mendoj që rritja emigracionit nuk vjen vetëm për shkak të pjesës pagës. Kandidatët po shkojnë. Janë shumë faktorë që po analizohen, pasi Shqipëria aktualisht është në një vështërsi në përsa i përket mirëqenies ekonomike, kemi rritje të produkteve të konsumit, rritjeve të qeras, kemi rritje të naftës dhe shumë le të themi faktorë. Është bërë një jetesë shtrenjtë. Është bërë një jetesë shtrenjtë që sado të kemi një rritje të mirëfill të pagës, duke analizuar gjithë faktorët, prapë nuk ka le të themi një kursim jo, po edhe një mirëqenie le të themi që të përshtatet paga që ne marrim me gjitha shpenzimet që ne kemi në fund të ditës. Kështu që kjo për mendimin tim bën që jo vetëm të rinjt, por edhe pjesa tjetër të zgjedhin emigracionin si një mundësi më të mirë për të ardhmen e tyre. Me këtë panoramë që na bëre Iva, i bie që ky fenomen do vazhdoj të kthehet akoma, do bëhet edhe më kritik në muajt në vazhdim. Unë uroj që jo, madje gjithë bizneseve, duke qenë se hapet dhe sezoni turistik, ju uroj një sezon të mbar, pas edhe uroj pa dyshim që të plotësohen me staf, se nëse krahasojmë edhe pagat me vendet europiane, nuk mund të themi që janë paga relativisht ulta. Tashmë një shef guzhinë dhe një guzhinier po punsohet me pagën 300.000 deri në 400.000 lekë të reja, kështu që nuk mund të themi që është një pagë relativisht e ulët nëse e krahasojmë me vendet europiane. Sado që kemi një rritje pagas, prapë mendoj që kushtet e tjera janë defavorizuese për pjesën e kandidatit që i bëjnë ato që mos të zgjedhin Shqipërinë për të punësuar. Por unë mendoj që situata atë vit rregullohet, edhe bizneset paksa kanë reflektuar se çdo vit që po vjen është bërë rritja e pagave, kushtet sapo vinë po ndryshohen. Orët shtesë po bëhen të paguara, fundjava deri diku në pjesën më të madhe të kompanive po hiqen, ma rastin e sezonit duke krahasuar një vit më përpara, nëse punonin 12-13 orë, tani po reduktojmë pak pjesën e orëve, dhe me gjithë të ndryshime, mendoj që të kemi një përputhshmëri, një përshtatje, një mbulim stafi, ku dhe bizneset jenë të kënaqura dhe kandidatët të zgjedhin Shqipërinë, pasi Shqipëria ka shumë mundësi, dhe pse jo të qëndrojmë vendin e tyre. Le të shpresojmë. Faleminderit që ndave me mua këto informacione. Faleminderit edhe ju për ftesën. Dhe rëmish, faleminderit që na ndoqët, bashkë do shihemi të dilën e ardhshme. Miru pafshim.